Kampionatet kryesorën europiane kanë baruar, ndërsa kampionatet shqiptarë duke se i ka sëqaruar të gjitha ato misterë dhe pikpytje përfshi dhe kreun e klasifikimit, por do të kete ende një javë me gjitha të gjitha përkëthimet dhe sëqarimit në i bojnë kolegu minë Alfred Gura i më mëgjes, më mëgjes. Po si e më zotëri? Mirë, ju si jene? Shumë, e Mirë shumë, sa mirë e përshmë? Mirë. E filloj me kampionatet italian, interi i dyti nuk e doli, do të N... si ndi jesh? Uh, si uh, si Normalisht, uh, përfundosh i uh, dyti nuk është asë për... një pozicion i mirë në renditje, por nëse i edhim një sy kamenatit uh, Serisa në këtë sezon, naturisht ka që një, një kamenat shumë i luftuar, dhe diçka të tjilë nuk e të regonë vetëm diferenca mes vëndit parë dhe vëndit dytë, por edhe diferenca që ka në fundin e tabeles. Uh, nëse shikojmë... Pra, nëse shikojmë vetëm ajo humbja me Bologna një idiotë... Naturisht... Atë, një kampionat për një autogol... E kam sënë dhe para një ave, apo dhe para duj ave, që, që pas të zhvillimit asë e ndeshe, që mund të jetë sfida vendimtare për që është jenë e titullit kampion në Serina, dhe në fakt, tashma... Ajo ka rezultuar të ishte. Ajo ka rezultuar, pra të ishte vendimtare, saj për këtë që është jesë titull në, në Serina, naturisht, Milani e meriton këtë kampionatë, Uh, sepse Pioli ka bërë një punë të jashtëzakonshme, duhet uh, të thënë në krye të pankinës Kuqezi dhe me merit ja dolën që për të, të marrin titullin e, e 19 në histori, duke parazuar në këtë mënyrë edhe i Interin pasi Zicalterit uh, qëndroni le ta themi një trofe më tepër se Milani sa i sej përket uh, Serie A. Tashmë gjithçka është e barabartë dhe dy skuadrat e Milanos janë në ndjekje Juventus, si të Juventusit edhe pse bardhëzit janë shumë larg se i përket uh, që është tjesë të titujve pra të, të fituar. Por e theksova dhe më, më parë që këj sezon në Serina do mbëhet më mëndë për rivalitetin e lartë dhe <të> si që e theksova diçka duket edhe se i përket të pigve, ekipi vendit dytë në kontën e 84 pigve, por nuk shpallet kampion, vendi 3, 7-19, ndërkoj që disa sezonet të tjera kemi parë që ndoshta edhe le të themi vendi i parë me, me shpallu kampion me 79 pikë. Edhe se i përket zonës e Europiani ka patur një rivalitet shumë të larë, dhe i njave e fundit është vendosur se cilat uh, do t'jenë, nëse për Champions si nuk vendosë uh, mm -hmm. rrët dy javë më parë, Napoli dhe Juventus i si pra që e siguruan zonën Champions, për Europa Ligën gjithë shko vendosë në javën e fundit, pra me Lazio dhe Rome që shkojnë Europa Ligë, nërkoj që në Conference Ligë shkojnë pikërishë Fiorentina. Uh, seri A ka qënë emocionuese dhe në minutat e fundit, Dhe diçka ti le të regoj edhe sfida mes Udinezës dhe Salernitanës e zhvilluar në mbrëmje në orën 21, mm -hmm. kur ende pa pambaruar sfida mes Kallerit dhe Venecias, tifos dhe Salernitanës shpërthuen në fest, pasi arritën të siguronin bjetesën si që teksova vetëm në, në minutat e fundit. Dhe nëse jedhim një syrën ditjes, naturisht që vijet e rejë që edhe skuadrat e, e rënë një kategori më poshtë, diferenca mes tyre është vetëm 3 pikë, pra 3 skuadrat e, e rrezuara në në Seri B ndajnë nga vetëm 3 pikë nga njëra tjetra dhe si kampionati shqiptar. Vendi për... i fundit ndahet nga 4 pikë nga vendi 17, pra që u rendit Salernitana që arriti të të mbijetojë. Pra diferenca është shumë shumë e vogël, çka tregon se rivaliteti, rivaliteti ka qenë shumë i lartë në këtë sezon në, në Serin A. Natyrisht, komplimentet shkojnë për për Milanin. Si për po përqenë e entuziasmi me cilin komplementohen në Milanin dhe tifozët e padurushëm të Milanit në Shqipërin. Dhe kose e takon kampiratit të ta Anglez, duke se e njëta situatë për sëritë të pakte në kremën e klasifikimit. Në fakt e dhe ka shënë, le ta themi, fotokopje sërisa mm -hmm. në këtë sezon, ndoshta ka shënë një kampionat që ka përfunduar, ka pasur një, një fund më sërillër, se sa a i italian, pasi mm -hmm. dhe në minutën e 7 City ishte duke humbur 0-2 me, me Aston Villa dhe më pas arrinë të përmbyzë gjithë shka 3-2 duke uh, duke ingrirë busqeshën Liverpoolit duke ingrirë busqeshën Liverpoolit dhe duke fituar titullin e tetë në, në historinë. në fakt, uh, sfida e djeshme me City dhe, dhe Aston Villas, mua më, më rikujton duelin mes uh, uh, Manchester City dhe që në vitin 2012, aso kohë e roj i, i City të ishte Aguero, Balotelli, Gjeko, apo emrat të tjerë, dhe a. në pankin ishte Mancini, kur Sidi uh, arindet përmbyste rezultatin vetëm në minutat shtes, ka që një ndeshi që ka përfunduar po 3-2 edhe ajo, dhe e shpalte Sidi kampione në dëm të Manchester United, nërkoj që këtë herë, leta themi viktima, ishte uh, Liverpooli në i farmënyrë, pra ishin atate të shgënyërit, me skuadrën e Jurgen Klopp që një Liverpool ama që mund të marrë pak fare Champions League në këtë vit. Natyrisht një një Liverpool që në datën 28 të zhvillon një ndeshje tjetër shumë vendimtare në Jo në Tiranë së sh... radhë. Okej, okay, Tirana do presi atë finalen e Europës së vogël ta ta cilsojmë. Por, në naturisht... kjo, kjo është thjesht rafare, nuk është asë Europa League që është Europa Vogla. Ok, kjo është... Europa League që e Vogla dhe i sezone kaluar, ndërkoj që është... Tash... është e Vogla fare. <laughs> kjo është e Vogla fare. Por gjithë e si edhe kjo nëse uh, do flasim diçka rreth conference mm. ligës, në të për një vend si, si Shqipëria, të presi një finale europiane pra për klube, në është diçka uh, e madhe pra për, për vendin tonë. Uh... Në të në bilet e kapë, po? Të këtu desha dilja, në fakt Kalindir. të pjesë e biletave që një stadion me kapacitet të tilë ka kryuar shumë polemika, të themi për shkak të, të interesimit shumë të madhë të tifozve të të, të dyja skuadrave, mm -hmm. por rrëz 22.000 22 vënde që banë e Albania, në të rishë për... Emra si Roma, Feyenoord Nuk mi aftojnë. Nuk mi aftojnë, a që më tepër duke ditur... Për si da bëjmë, së më Po, e kemi zgjidur për me këto fanzone. Me këto fanzone. Në stadium s'ka shansa. Naturisht, është shumë e vështirë. Edhe për ne gazetarët është jashtë zakonisht e vështirë, pasi UEFA është shumë strikte, se i përket kriterëve... Ju rovë juve që bajtë dhe anën e duke, se dhe së stadium Jo, në fakt është qështje, o e nuk është qështje e duke, Pasi, si, si që theksova, UEFA është shumë strikte, se i përket kriterëve që duhet të plotsojmë, mm -hmm. ne gazetarët në rrath parë, për uh, hyrjen pra në në stadium. Kështu so, kështu Qa që... kritesh? Edhe kështu estetika? Vedh... E, jo, është vetëm të qeshtje e dokumentacioni. <laughs> <laughs> Gjise si, thash, <laughs> kemi fan zonë, bashkia në ka mundësuar në të tre. Ose nga televizori. E kupta, e kupta. Për dërë dhe kronikën e ndeshjes më pas. Ashtu qoftë, ndërko, për të rektuar pak tek kampionati me cilin e filluam këtë piesë, kampionati shqiptar duke se i kam lare sapet, nëse mund të përdojmë këtë termë? Në fakt, vetëm mbetet <coughs> ende për të përcaktuar se cila du jetë skodra e 4, pra, që do të shkoj në, në Europë, me partizani që matematikisht e ka siguruar, edhe nëse nuk përfundon në, në vendin e 3, mund të të mbyllë kampionatit në vendin e 4, por që gjithashtu të të qonë në, në Conference League, ndërkohë që në verdiktet e tjera tashmë janë përcaktuar, ajo që vjetër e në këtë javë parafundit është fitoria e Dinamos në derbin ndaj Tiranës, por në një sfidë që nuk vlen asgjë, Dinamo duket sikur kujtohet më shumë se sa von, duhet ndoshta të siguronte pas pilafit është. Duhet të siguronte ndoshta matematikisht rënien nga kategoria që blu të zgjoheshin në në një farë mënyre. Po mi do luajnë gjatë verës të, A, në përpishina, në përkëtë. Po, do kemë të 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 sansat përgatitore, grumbullimet. Sa e takon në ekipeve që do në gjitë në kategorinë superiore në vitin artëshëm? Por, sot luet në ndeshe me Skorabit dhe Apollonis, finalje play-offit saj përket kategorisë parë, dhe mm -hmm. më pas triumfusit do të përballet me me Ignatian për të parë nëse do të bjen Rogozhinasit si një kategori më poshtë apo do të ngjiten një prej le ta themi Korabit Njërën. apo Apolonis. Për ta mbyllur komentin fundit në lidhje me finalen e Europa Conference League Roma Feyenoord në Tiranë datë 25 ditën e mërkurë pritet le ta themi një një fest për Shqipërinë, por urojmë që të jetë realisht një një fest që mos ketë incidente. Si ajë, si vetë të Feyenoordit. Pasi pikërisht këtu desha të ndalesha që tifozët e Feyenoordit normalisht mbahen Mm, Ska në në nërë drumi e të, të shokë. Të tyre pra ka uligan mm. dhe urojmë që të mos ketë incidente pavërësisht se uh, leta themi një farë forme, Tirana dhe në mërkur pra është vendosur një farë forme në, në shtetë rëthim dhe <coughs> angazhimi policore është shumë i matë. Ashtu qovë, dhe akord, Alfred Ferenroj, ndërkohë mi që dashur, përshëndesim kolegun ton Alfred Gura,